Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Hello and welcome back to Learn Shqip. Instead of studying grammar, today we are going to learn slow Albanian at the beach. Don't worry if you don't understand every word, just make sure to repeat after me and learn in context. Relax, enjoy the view, and I hope you are going to learn something useful today. Përshëndetje! Mirë se vini në një mësim tjetër të gjuhës shqipe. Sot do të kalojmë një ditë të bukur pranë liqenit. Do të flas ngadalë, do të përdor fjalë të thjeshta. Pas çdo fjalie, do të dëgjoni përkthimin në anglisht. Le të fillojmë. Sot është një ditë shumë e bukur. Jam pranë liqenit. Më pëlqen shumë ky vend. Qielli është blu. Nuk ka shumë re. Dielli po shkëlqen. Moti është shumë i mirë. Ajri është i pastër. Po marr frymë thellë. Ndihem shumë mirë. Jam shumë i lumtur që jam këtu. Shikoni sa i bukur është liqeni. Uji është shumë i kthjellët. Ngjyra e ujit është blu. Dallgët janë shumë të vogla. Era fryn lehtë. Atmosfera është shumë e qetë. Po eci ngadalë. Po eci buzë liqenit. Më pëlqen të eci këtu. Ka shumë pemë. Natyra është e bukur. Shikoj malet. Malet janë shumë të larta. Pamja është e mrekullueshme. Po shijoj këtë moment. Më pëlqen qetësia dhe nuk kam nxitim. Jam shumë i relaksuar. Sot ka pak njerëz në plazh. Disa po notojnë. Të tjerë po pushojnë. Disa po bëjnë fotografi. Ka familje me fëmijë. Ata po qeshin dhe duken shumë të lumtur. Disa njerëz po lexojnë, ndërsa disa të tjerë po pinë kafe. Të gjithë po shijojnë ditën. Po afrohem te uji. Uji duket i freskët. Më pëlqen uji i liqenit. Po shikoj reflektimin e diellit. Është shumë i bukur. Ndërsa eci, dëgjoj zhurmën e dallgëve. Ky tingull më çlodh. Këtu mund të notosh çdo ditë. Shumë njerëz notojnë për T'u freskuar. Disa luajnë me top, ndërsa disa të tjerë rrinë në ujë. Vera është stina ime e preferuar. Ditët janë të gjata. Netët janë të ngrohta. Më pëlqen moti me diell. Më pëlqen të jem jashtë. Më pëlqen të eci. Më pëlqen të notoj. Më pëlqen të pushoj. Gjithashtu, më pëlqen të kaloj kohë me familjen. Dhe më pëlqen të kaloj kohë me miqtë. Ndonjëherë ulem pranë ujit. Marr frymë ngadalë. Shijoj natyrën. Dëgjoj zogjtë. Dëgjoj erën. Dëgjoj njerëzit duke biseduar. Por gjithçka është e qetë. Ky është një vend shumë çlodhës. Ndihem i lumtur dhe i qetë. Jam mirënjohës për këtë ditë. Shqipëria ka vende shumë të bukura. Ka male. Ka liqene. Ka lumenj. Ka plazhe të bukura. Ka qytete historike. Njerëzit janë mikpritës dhe ushqimi është shumë i shijshëm. Shpresoj ta vizitoni një ditë Shqipërinë. Faleminderit që kaluat këtë ditë me mua. Shpresoj që sot të keni mësuar disa fjalë të reja në gjuhën shqipe. Faleminderit dhe një herë dhe shihemi së shpejti. Mirupafshim.